Razma është një ndër pikat turistike më të afërta me qytetin e Shkodrës dhe jo vetëm, dhe pa dyshim që është edhe zgjedhja më preferuar e shumë personave gjatë dimrit. Rreshtjet e rëna të Deborës kanë sjell vizitor të shumtë në këtë zonë, banor të Shkodrës dhe jo vetëm kanë shfrytzuar fundjavën duke shijuar bardhësinë e Deborës dhe peizazhin natyror në këtë ditë pushimi. Reljevi malor me pyjet impresionuese të ahut e pishës, ajri pastër dhe i freskët përmban në vetvete vlera turistike të veçanta, duke bërë këtë zonë një ndër destinacionet më të preferuara për pushime. Razma aktualisht është e hapur dhe kalohet pa problem edhe me mjetet të uleta, megjithatë fluksi atje ka krijuar radhë probleme në lëvizje.